Ka nevojë të flas unë. Kryetari i ardhshëm i Çairit, zotri Izet Mexhiti. Të dashur, faleminderit. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Të dashur aktivistë, anëtarë dhe simpatizantë të koalicionit të ndryshimit VLEN, përfaqësues të Lëvizjes Vetëvendosja, të nderuar udhëheqës të koalicionit, motra edhe vëllezër. Sonte jemi mbledhur, jo thjesht për një konventë partiake, po për një betejë morale, për një kushtrim politik dhe për një mision kombëtar. Ekziston një rregull bazë në politikë. Ekziston një rregull bazë në politikë. Mos përdor frikësimin, mos përdor gjuhën e urrejtjes, mos përçaj, sepse politika nuk është luftë për pushtet personal, por është shërbim ndaj qytetarëve, është përgjegjësi ndaj brezave. Prandaj, ndaj atyre që sot e kanë mbushur fushatën me frikë, përçarje dhe me arrogancë, kam vetëm një mesazh. Mos përdor frikësimin, sepse shqiptari nuk tutet. Mos përdor gjuhën e urrejtjes, sepse shqiptari nuk urren. Mos përçaj, sepse shqiptarin nuk e përçan dot sado që të përpiqesh. Gjatë këtyre ditëve kam marrë mesazhe nga çdo cep i vendit, por edhe nga diaspora jonë krenare. Dhe të gjithë këto mesazhe bartin një ndjenjë të përbashkët, zhgënjimin. Zhgënjimin nga ata që një vit më parë na kërcënonin se me uragan do na rrafshonin me tokë, që shëtisnin me valixhe nëpër Çair si patron, që e quajtin Çairin Kandahar. Sot, me të njëjtën arrogancë, guxojnë t'i quajnë shqiptarët zagarë. Po unë dua t'ju them, nuk ua kthejmë prej burrnisë e jo prej tutës, sepse shkupjani nuk tutet, kur e lyp nevoja. Kur e lyp nevoja, e len qeverinë e del në mejdan. Prandaj po ju them, jo, ne nuk jemi zagarë, ne jemi shqiptarë. Jo, ne nuk jemi as hyzmeqarë, as gënjeshtarë. Ne jemi njerëz me dinjitet. Jo, ne nuk jemi tradhtarë. Nuk e mbështetim Open Ballkanin. Nuk e njohim Daka Davidoviqin. Nuk i kemi shit aksione bankës sërbe. Nuk i kemi sjell kazinot sërbo-ruse në mesin e shqiptarëve. Nuk i kemi legalizuar kreditë e shpejta të Millan Radojçiqit të Mitrovicës së Veriut. Jo, ne nuk jemi vazal. Ne nuk vrapojmë te dhoma 161 për të lutur të jemi në qeveri, pa asnjë kusht dhe pa asnjë kërkesë. Jo, ne nuk shkojmë në Budapest për të negociuar me Nikolla Gruevskin. Ne nuk kemi asnjë borxh ndaj Sasho Mijallkovit. Ne për një vit kemi sjellë ligjin për përfaqësim adekuat, kemi sjellë ligjin për medresenë Isa Beu, kemi sjellë ligjin për mbylljen e kazinove. Kemi punësuar me mijëra shqiptarë, kemi fuqizuar si asnjëherë më parë shtyllën e marrëveshjes së Ohrit, decentralizimin, prandaj po punohet cep më cep të vendbanimeve shqiptare. Ne i duam komunat, ne i përkrahim komunat, ne i meritojmë komunat, prandaj bashkë do t'i fitojmë komunat. Ata që ishin shërbetorët më besnik të pushtetit, herë me VMRO-n e Gruevskit, herë me LSDM-n, ata që legalizuan krimin, ata që futën vend, që fituan vendin në listat e zeza të SHBA-ve, janë sot ata që të guxojnë të na flasin për patriotizëm. Ata pranuan moratorium për çështjen shqiptare. Ata e ndryshuan kodin penal për të hapur rrugë kthimit të Gruevskit. Ata e shfrytëzuan pushtetin për të pastruar paratë e Mijallkovit. Ata ndërhynë me dy këmbë në gjyqësor për të shpëtuar Gruevskin, derisa shqiptarëve u montoheshin raste. Ata pranuan të mos përmendin UÇK-n, sepse ua ndaloi padroni. Dhe sot, pikërisht ata kanë fytyrë të flasin për shqiponja e për zagar. Marre ju qoftë. Të dashura motra e vëllezër, unë nuk do ofendoj askënd, por kam të drejtë të bëj pyetje. A ishte ky çmimi që shqiptarët duhet të paguanin? që ju ta bleni Soravinë? A ishte ky çmimi që shqiptarët duhet ta pagunin që ju të bëheni bashkëpronarë në biznesin e kazinove të nëntokës serbe? A ishte ky çmimi që shqiptarët duhet ta paguanin që ju të bëheni aksionarë në bankën serbe? Shqiptarët kanë pasur lloj-lloj liderësh, por liderë që tregtojnë me kauzën kombëtare për interese të Serbisë, kjo nuk mban mend. Ju nuk ishi në krah të popullit, ju ishi në kolltuqet qeveritare, duke bërë pazare dhe pasuri të paligjshme. Ne, koalicioni VLEN, që flet me një zë, jemi ndryshe. Ne nuk do të rrimë kurrë në një qeveri e cila vret shqiptarët. Nuk do të amnistojmë asnjëherë Nikolla Gruevskin, as Sasho Mijallkovin. Ne nuk do të bëjmë asnjëherë pazare me çështjen shqiptare dhe të drejtat e shqiptarëve. Për këtë rrini rahat se nuk ka për të ndodhur kurrë. Të dashur qytetarë, kë kemi përballë në këto zgjedhje? Përballë kemi një model hibrid, parapolitik, një përzierje të çuditshme mes politikanëve me afat të skaduar dhe disa të tjerë që kërkojnë vend në diskursin politik. Është një gërshetim jo parimor interesash të mbështjellë pas shkurtesës më të re, AKI, Aleanca e Korrupsionit për Integrim. Jo rastësisht, për një vit e pak muaj, ata e ndryshuan emrin dhe përbërjen disa herë, vetëm për të fshehur një të vërtetë të hidhur. Se pas gjithë asaj aleance fshihet friga nga emri BDI, dikur simbol krenarie, sot ky emër është shndërruar në simbol të korrupsionit endemik, Soravia, Lotaria, Asenjak, këto janë arsyet e vërteta prapa koalicionit Aleanca e Korrupsionit për Integrim. Dhe prandaj, ne do të fitojmë në këto zgjedhje dhe do t'i demaskojmë aferat e tyre. Brenda strukturës AKI, protagonistët nuk flasin as mes vete, por qëndrojnë aty të kapur, me hesapat e tyre të papastërta dhe me hipoteka të pashlyera ndaj liderit suprem. Prandaj ne do i mundim fort në zgjedhje. Lideri suprem i AKI jeton në iluzion, i duket vetja i përjetshëm në fron, ai flet e sillet si sundimtar, duke lavdëruar bashkëpunëtorët në publik dhe duke u ngritur kurthe pas shpine. Një model i dështuar që nuk ka as vizion, as drejtësi, as moral politik, vetëm interesa të ngushta personale, të cilat i kanë mbajtur peng shpresat e shqiptarëve për kaq shumë vite. Prandaj, në këto zgjedhje, ne do t'i fitojmë, jo do t'i fitojmë, do t'i deklasojmë. Të nderuar të pranishëm, vërtet këto zgjedhje nuk janë zgjedhje të zakonshme, sepse këtë herë nuk votojmë vetëm për një kandidat, po për të ndarë një herë e mirë politikën e moralit nga politikat e pazareve. Votojmë për t'i dërguar në pension shokët e Artan Grubit, votojmë për t'i demaskuar një herë e mirë ideologët e valixheve, kazino politikën dhe Soravia patriotët. Dhe në fund, dy fjalë për doktorin e TikTokut, Bujar Osmanin. Nuk e fiton, nuk e fiton respektin dhe përkrahjen e Çairit duke qëndruar më afër Zajazit dhe më së paku në Çair, duke kërcyer nga çarshia e Shkupit në Beograd, nga lidhjet live në Facebook te darkat e fshehta në Budapest, sepse Çairi nuk është trampolinë për politikan kamikaz. Çairi nuk don arrogancë edhe dënon prepotencën. Çairi nuk është pistë për eksperimente politike. Çairi është burrni, Çairi është nder, Çairi është krenari. Në emër të dinjitetit tonë kombëtar, në emër të së ardhmes sonë europiane, në emër të drejtësisë dhe barazisë.